Ja, ku takohemi, jemi bash, jemi në studion tonë në fakt, duke ndjekur parashikimin e motit në këto ditë të ftohta, vjen edhe Krishtlindja. Vjen Krishtlindja, një ditë e bukur për të krishterët, po për të gjithë njerëzit të cilët duan të dinë vetë kuptimin e kësaj feste, për mesazhet që ajo përcjell edhe për gjithë kuptimin e ditës më të bukur të vitit. Unë kam të ftuar, si kundër e kam anoncuar, pastorin Akil Pano së bashku me bashkëshortin e tij, inxhinierin Lindita Pano. Kënaqësi që kam në studio. Kënaqësia ime. Edhe kënaqësia ime që çdo Krishtlindje më gjen me ju. Sepse realisht mesazhet edhe mirësia, pozitiviteti që ju përcjellni absolutisht janë një augur shumë i mirë për shikuesit e mi, për ndjekësit në çdo studio televizive. Ju falenderojmë në fakt edhe ju falenderojmë për mundësinë që jepni shqiptarëve që të përçojmë disi një moment gëzimi, pasi Krishtlindja lidhet me gëzimin në mënyrë të pandryshueshme. Janë katër të diela që i paraprin Krishtlindjes. Të cilat njihen si të dielat e Adventit, të dielat e ngjarjes së madhe që i paraprin Krishtlindjes. Dhe çdo diel personifikon, pra nga këto katër diela personifikon një subjekt të madh të rënd me gravitet edhe në filozofinë e mendimit. Pra një nga dielat personifikon shpresën, shpresën e cila ne fatkesisht në Shqipëri në masën e gjerë të popullsisë na mungon. E diela e dytë personifikon gëzimin, gëzimin e Krishtlindjes, gëzimin e lajmit të mirë që Zoti po vjen në botën e njerëzve duke marrë një trup njerëzor për ta shpëtuar njeriu nga mëkati, nga vdekja dhe për t'i dhënë atij një të ardhmen dhe një shpresë. E diela e tretë vijon me mesazhin e madh të pajtimit njeriu me Perëndinë. Kështu vijojmë me të dielat e tjera derisa vin tek dita e madhe. Dita e madhe që është dita e Krishtlindjes. Por ka qenë gëzim për ne që ta ndajmë këtë ditë me ju përgjatë viteve të ndryshme, pasi ju si misionare e lajmit, e informacionit, e keni përcjellë me mjaft mjeshtri këtë lajm. Në fakt njihet si lajmi më i madh. Ky është edhe përkufizimi i fjalës ungjill. Lajmi i mirë, lajmi i madh, Zoti erdhi në botën tonë dhe u bë njeri Emanuel, që do thotë ndryshe Zoti me ne. Hera herës në botën tonë ne kemi parë veten braktisur, vetëm, krejt vetëm në udhëtimin tonë njerëzor, por mesazhi i Krishtlindjes na kujton që nuk jemi vetëm. Realiteti i padukshëm i Zotit është gjithmonë pranë nesh, Zoti na don. Është 25-a dita ku festohet Krishtlindja. Dhe shumë pyetje për ata që ndoshta nuk e dinë ose kuptimin e vërtet ose nuk kanë dhe informacionin e duhur, pse në 25 ka lindur Krishti? Në fakt data 25 është një datë e dakordsuar nga Këshilli i Nikeas në shekullin e 4 pas Krishtit, pasi nuk kemi një datë. Por në fakt kemi një ngjarje. Kemi një person. Kemi një person, Jezusi i Nazaretit pranohet nga historia botërore që ka qenë një person i cili ka jetuar në botën e njerëzve krejt ndryshe. Mësimi i tij studiohet nga shkollat e mendimit, jo vetëm mendimi teologjik kishtar për gjatë 2000 viteve, por edhe shkollat e mendimit filozofik. Është personi i cili ka lënë shenja të padiskutuara në historinë njerëzore edhe në kulturën njerëzore, në kulturën e mendimit, edhe natyrisht me të lidhet perceptimi ynë për jetën, perceptimi ynë për dashurinë. Evropa e ditëve tona nuk do të ishte kjo që është, nëse nuk do të kishte ndodhur ky revolucion i madh dashurie që nis të ndodhë nga shekulli i 4 tek këtej nëpërmjet kishës së krishterë që përcolli lajmin. Dhe vijon të ketë të njëjtin mesazh historik. Lajmin e Krishtit. Në fakt janë disa elemente shumë të rëndësishme që nis ungjilli i Gjonit. Më falë, ungjilli Lukës, si pas Lukës, ungjilltari Luka në jep disa gurë kilometrik historik, të cilat ne në japin hinte për vitin, kohën e ardhjes së Krishtit në botën e njerëzve. Pra, Luka njësë kështu dhe thotë në kohën kur perandori Romës ishe Cezar Augusti, pra kemi një emër, perandori, i cili shpallit censusin e popullsisë në gjithë perandorinë e Romës, pra kemi dhe kohën kur censusi shpallet për regjistrimin e popullsisë. Dhe gjithashtu vjen dhe thotë në kohën kur guvernatori i Sirisë ishte një burr me emrin Quirin, pra një romak tjetër që ishte guvernator mbi gjithë krainën e Sirisë, dhe natyrisht mbreti i Izraelit ishte Herodi. Pra janë këto tre individë, tre personazhe historik, të cilët në një farë mënyrë përkufizojnë kohën në të cilën Jezusi ndodhur kjo ngjarje e madhe. Jezusi vjen në botën e njerëzve. Natyrisht kemi ungjëlltarët, kemi dëshmitarët okular, kemi pastaj historinë edhe traditën e kishës. Natyrisht kemi edhe kuptojnë njerëzit pastor edhe Lindita kur vjen dita e Krishtlindjes. Se okay, edhe në terma erpasere edhe në terminologji gabojmë dhe themi Krishtlindjet.
pra në shumë. Në fakt është krishtlindje, yeah, pra, sepse krishti erdi në tokë një herë, edhe nuk ka shumë lindje krishti, është vetëm një ditë, data 25 është vendosur ashtu si që tha dhe pastori. Unë mesajji që do doja që njerëzit të mbanin mend ditën e krishtlindjes është që janë të dashur. Perëndia dërgoi birin e tij që ta vizitoi tokën për t'i treguar njerëzve që janë të dashur prej tij dhe ka shpresë. Shpresa është le të themi mesazhi më i madh që mund t'ju jepet sidomos edhe në këto vite dhe ditë të vështira. Shpresa dhe dashuria. Të dyja bashkë. Të ndarë me njëri tjetrin, dashurinë dhe shpresën. Edhe unë them shpesh që krishtlindja nuk ka të bëjë me marrjen. Ne si njerëz presim që dikush na japi dhurata ose unë them krishtlindja ka të bëjë me dhënien. Dhënien. Zoti dha më të mirin që kishte, që ne njerëzit të marrim dashurinë, shpresën e jetës së përjetshme dhe të marrim një jetë me bollok këtu në tokë. Se zakonisht kur mendojmë për jetën, themi jeta do të jetë e mirë vetëm lart në qiell kur ne të përfundojmë jetën këtu në tokë. Jo, jeta në tokë mund të jetë e mirë. Se njerëzit veçanërisht për ata që besojnë, jeta në tokë është një aventurë e bukur, është një jetë e bekuar, është një jetë e mbushur plot. Patjetër që ka sfida, nuk mund të jemi naive të themi që po besove nuk ke sfida, ke sfida plot. Po ke një vend ku të strehohesh, në mes të stuhive dhe në mes të sfidave të tua. Dhe është familja ajo që mbledh dhe patjetër. Që nërzohet, që nërzohet familja tek festa e krishtlindjes. Kur Linda tha Zoti dha, në fakt Zoti nuk dha atë që ne zakonisht nuk e kemi të vështirë shumë të japim gjëra që s'na nevojiten, gjëra të cilat i kemi me teprinë jetën tonë. Por Zoti dha veten. Edhe në modernitet ne kemi shumë vështirë të japim veten, sepse kjo lidhet dhënia vetes, lidhet më shumë me ndërtimin e një kështjelle izolimi për të mbrojt veten nga të qenurit vulnerabël. Të japësh veten, duhet të... është një sakrificë që jo të gjithë e bëjnë. është më sublimja. është më sublimja. Dhe kjo të përballë, pra kjo të bën vulnerabël, përballë me idenë mundësisë që ti edhe mund goditesh, edhe mund përplasesh me dalgët e jetës edhe vështirësitë edhe me njerëzit. Edhe lehtësisht mund të mbrish në një pikë dorëzimi e cila të mundëson më pas idenë që ti të rikesh nga gjithçka tjetër sepse përballesh me zhgënjimin, me dhimbjen. Jezusi Nazareti u përball me gjitha këto. E me gjithë këtë, nuk sepse refuzoi. Sepse ai ndeshte aq shumë botën. Po, dhe me gjithë këtë ai nuk refuzoi të japi veten, sepse dhënia e vetes së tij na mundëson neve jetën, na mundëson neve faljen nga mëkati, na mundëson neve jetën e përjetshme. Në plus që ne jemi dhe natyra egoiste. Ja, tek Jezusi. Të do prekja dhe unë gjaj. Bëjmë do të ne si njerëz jemi egoist si njerëz. Po, pa tjetër që duke që në besim, nuk mund të themi që jemi gati të japim gjithë shka që kemi, sepse prap ngellet egoizmi brënda nesh, po mund të bëhemi më të mirë. Mund të jemi më shumë si Jezusi. Edhe ne do të arrim përsosmërinë ndoshta në ditët e fundit në qiell tek kur të jemi me të, po këtu në tokë mund të ditë për ditë mund të punojmë dhe mund të luftojmë që të jemi më shumë si ai. Të qenit të egoistë, duke qenë se edhe shoqëria ka pasur transformimet e saj, jemi në një periudhë post-tranzicioni. Ju si e vlerësoni shoqërinë e sotme, në atë që mund të bëjë, që jep, që merr, tronditjet që ka patur vetë familja? Edhe ju besoj keni qenë në qendër të vëmendjes për reagimet që keni patur dhe konfliktet ose keqkuptimet apo përplasjet me komunitetin LGBT mbi familjen për ta kaluar tani tek pjesa e bërthamës. Po unë do ta lidh me mesazhin e krishtlindjes gjithashtu, për shkak se kjo është ngjarje sot edhe dita cilën ne kujtojmë ardhin e Zotit në botën e njerëzve. Krishtlindja lind me nis me një familje, që është familje familje atomike ose nukleare, pra një çift. Një burrë dhe një grua, të cilët nisin udhëtimin e tyre për të shkuar për bërë regjistrimin e popullsisë, sikur ju thash në fillim, që Cezar Augusti kishte shpallur regjistrimin censusin e popullsisë në Perandorinë e Romës, edhe ishte e detyrueshme që çdo çift të shkonte atje ku vinin para ardhësit e tyre. Pra, tek fshati i burrit shkon Maria bashkë me Jozefin që të bëjnë regjistrimin e popullsisë. Lëvizin nga krajina e Galiles për të shkuar në Betlehemin e krajinës tjetër që njihet si krajina e Judes. E zënë dhimet e lindjes, Marin, dhe duke kërkuar që të strehohet në një hotel, në një hanë, nuk ishte vend për ta. Zëti diçka... Vetëmja hapsirë që ju dha e mundur ishte një grajt, pra një haur, një vend ku rinin kafshët.
Edhe atje ajo lind atë që në mendimin e krishter ne shohim si mbretin mbi mbretër dhe Zotin mbi Zotër Krishtin. Imagjinoni pritjen e padenjë që bota i ofroi bërësit të saj, krijuesit të universit. Pra një haur, nuk ushtrua tapeti kuq, media nuk kishte atje, kamerat nuk kishin. Pra krejtësisht jashtë vëmendjes së njerëzve. Por imagjinoni, Zoti zgjedh një çift, zgjedh një burrë edhe një grua për të ardhur në botë. Pra zgjedh një kanal njerëzor. Dhe ne gjithë e dimë që përmes këtij kanali, përmes martesës mes një burri dhe një gruaje, neve mund të vijojmë udhëtimin ton të përjetshëm në gjithë botën. Bota do të ketë jetë, do të vijojmë udhëtimin ton dhe kemi përgjegjësi që të ruajmë këtë përbashkësi burri dhe gruaja në martesë. Pasi këtu neve marrim dhe prokrimin, lindshmërinë e fëmijëve, përgjegjësitë e të qenurit njerëz, vetëm kur martohemi ne kuptojmë që jeta është shumë më tepër se sa kishim menduar apo e perceptuar më parë, dhe dashuria, e cila përballet me forma të reja të saj, me përkushtimin, me besnikërinë, me përkujdesin, me sublimen që ne duhet nisim të jetojmë për tjetrin. Vetëm imagjino, një nënë e re, e cila ndal si jetuari për veten e vet, e nis të jetojë për foshnjën të cilën ka sjell në jetë. Pra të jetojë, pra të jetosh për diçka tjetër. Kjo është ajo që na bën, kjo është ajo që na bën të jemi njerëz. Pra ai bebi vogël lind, është pasqyra. Pasqyra jon, është pasqyra e babait dhe mamës. E dy prindërve. Pra, shëndeti i tij mendor, emocional, shpirtëror, fizik, social më të në jetë, varet në mënyrë të pasgjithshme nga sublimja, nga dashuria, nga përkushtimi, nga devocioni, nga dashuria deri në dhimbje që mamaja dhe babai janë gati të japin për këtë beb. E natyrisht në këtë kuadër të ruajtjes së këtij uniteti, të kësaj përbashkësie që është thelbi dhe embrioni i shoqërisë njerëzore, martesa mes një burri dhe një gruaje dhe prokrimi që vijon familje, jemi përballur me mendime, me agjenda, me që ju kanë mërzitur, ju kanë bezdisur, cilat, jo, ka pas presion, natyrisht ka pas presion. Tensionuar, tension ka pas, po, patjetër. Por në një farë mënyrë un kuptoj pasi shiko, nuk mund t'i kërkosh njeriu më shumë se sa ish në gjendje të shoh. Nuk mund t'i kërkoj unë dikujt llogari apo ta vendos përpara disa përgjegjësive praj sa ai nuk është në gjendje të shoh. Ato pasi gjithçka që ai kërkon në jetë është ëndra që ai ka. Dhe një ëndër e cila është krejt egoiste. Të gjitha karta ndërkombëtare për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve vendosin prioritet interesin e fëmijës, i cili prevalon mbi dëshirat, projeksionin, ëndrat, kërkesat e një individi, por qoftë e të rriturve. Pra, absolutisht. Duke pas parasysh që në interesin e një fëmije, interesi më i lartë i një fëmije është që të rritet nga një baba dhe një mama, pra ti ketë të dy gjinit, të cilët do të kujdesen, ti ketë këto modele të patrazura në jetën e tij. Natyrisht unë nisa për të bërë një avokaci dhe një mbrojtje publike të asaj që kemi të çmuar, qoftë nga religjioni, por qoftë nga tradita e mirë që neve ruajmë nga baze familjes, kush është baza e familjes dhe si vjen, si krijohet. Kjo është duke u siguruar natyrisht që individëve të cilët vijnë nga grupi LGBT, i tregojmë dashurinë edhe ti tregojmë që i duam, i çmojmë, i vlerësojmë, njëllë si gjithë individët e tjerë, edhe por natyrisht kjo nuk tregon që dakordsojmë me kërkesat e këtij grupi. Sot më lejoni t'ju bëj edhe një kompliment, sepse ndoshta keni respektuar ftesën time për të folur për kryshlindje dhe për mesazhin, por besoj, duhet të ketë edhe diçka tjetër për tek saj. Me paraqitjen e lukun tuaj edhe prezencën. Linda, duhet të jetë një datë e rëndësishme në kalendarin tuaj. Në fakt ne e kishim harruar kur erdhëm këtu në studio ndërkohë që po diskutonim, kujtuam sa data. Data 24 dhjetor dhe ne sot mbushim 28 vjet. Nga dita ku unë propozova lindjes për martesë, 24 dhjetor, viti 1993. Dhe kemi qenë përpara se të festonim festën e krishtlindjes në kishë, diku nga ora 11 duhet shkonim në kishë të darkës. Ne ishim shok, natyrisht që i kishim dhënë njëri tjetrit të prapë jemi shok. Për të kuptuar. Jemi prapë shok. E bukur martesë. Kjo është e bukur martesës. Jemi shumë shok. Nuk të lëgruaj që të gabosh. Nuk të lëgruaj që të gabosh. Dhe po e pra, kur bën kështu ndërhyrje, harroi ku do ketë tani fillin. 24 dhjetori në 93. Përpara se të shkonim kish, kishim një hapësir kohore rreth një orë gjysmë dhe ishte ftohtë. Në fakt 24 dhjetori ishte siç janë këto ditë tani.
ishte dark, ora 10 e darkës, edhe i them lindës, zemra i them unë, are, zbresim aty poshtë këtë shkallët, edhe ulim i këstori, me histori. E di se për qarë shkallës është fjala për pjesën pas statujës së Skënderbeut, herojt të komtarë, në qenë të Tiranës. Po, që me pëmë të larta në atë kohë. A i lulishtja me ato pëmë dhe mdaja pishat e hapura, ku zakonisht fotografët, profesionistë, bënin foto, po s'kisha si fotografë. S'kisha si fotograf, kishin nikur të gjithë. Po ja që e keni fotografuar në memorë. Ishte ora 10 e darkës, 10:20 e darkës. Edhe aty ishte momenti, edhe unë fillova një, a ishte i ftohtë, ishte emocionet, mu po mdryeshin duar. Nuk po mdryeshin duar. Dhe thash, bo, lashnam. Gjithsesi, i kapa durët lindës, edhe pasaj fillova që ti tregoj dashurin time. Sa e bukur, pra e keni shprehur kështu me fjalë edhe me vepra gjithë dashurin. Me fjalë, me vepra shpresoj. Gjatë dyre viteve. Kështu pak lindës si e kujton atë ditë, 28 vite para. Ishte shumë e veçantë, të fakt. Ne ishim shok, shumë shok bashkë. Edhe po ktheheshim nga Lushnja. Kishim qenë, ishim në Lushnje për takimin e Krishtlindjes. Ishte vështirë, nuk kishim makinë ose. Në 93-shin unë po predikoja. Kisha ungjillore Lushnjes, unë po predikoja, kishim një shërbes në orën 6, kthehemi pastaj shërbesën në Tiranë dhe ky ishte ai momenti. Ky është momenti i dur, po qelloi, qelloi ai vend. Duke qenë Lushnja. Lushnja kishë. Lushnja. Qelloi vendi te shkallët apo jo, vendosëm që të shkonim, vendosëm që të shkonim. Unë, domethënë ato ditë unë po mendoja që tani më duket sikur po e zgjasja domethënë këtë historinë ke parasysh. Si shok, kishim diçka më tepër. Ne po pristim në fakt të festonim Krishtlindjen në orën 12 të natës me kishën, edhe kishim 2 orë. Edhe derisa të vinte orari, vendosëm tam, hajde po ulemi te stolat aty në. Dhe zgjodhi edhe një ditë kështu të bekuar të bukur pastori për ta. Po Krishti lindi edhe dashuria on lindi, po një ditë edhe një datë shumë e madhe për ne. Simbolike, po, me kuptim? Po me kuptim të madh, por shifës se çfarë ndodh, gjëja që ne nuk kishim planifikuar. Data 24 zakonisht jemi me njerëz, asnjëherë nuk jemi bashkë. Gjithmonë. Kam parasysh që zakonisht çiftet, kur kujtojnë këto vitet e datave jubilare, përvjetore dhe kështu, qëndrojnë bashkë me njëri tjetrin, mundësisht kthehen tek ai vendin e herës i vinë vërdallat i vendit. Sa do t'ju pyes, e keni kaluar pasherë? E kalojmë shpesh. Keni bërë ndonjë shenjë aty do? Po nuk është më sepse janë prera të pemë. Tani kryetari i bashkisë ka bërë punë shumë të mirë aty, mua m'pëlqen ajo pjesa aty, po nuk është vendi i yn, nuk është vendi që kemi pasur më parë. Është tjetërsuar. Propozimi ka qenë klasik, me fjalë të bukura, apo troç? Se kujton nuk e mame. E kujtoj. E kujtoj. Se kujtoj, pa tjetër që pa. Ishte. Mos ta e thuetesh? Jo, nuk e the. Nuk e the. Në pas e shpërvëzojmë do një qift tjetër sot në darë. Shikos ishtë problemi. Djali onë sot është 23 vjeç, Jonathani, dhe Jonathani thot, amër bab thot se nuk është sinkon tuj me propozimet si që i bëshit i vegocave, goce ka mundësi i minut. Edhe unë i them, po sirë sot, që ndodhë sot? Po sa thot, s'ka nevoj fare me i propozu dikujt, se ti thot, ti e kuptohesh. Jo, vinë dhe goca të propozojnë, ndoshta. Jo, jo. Është dy anshme. Edhe po, edhe jo, edhe po. Edhe ndodhë, po, pa tjetër. Se në kohën ton ka qenë tabu, që gocat nuk mund të bënin gjërat të tila. Edhe ka qenë mirë, edhe u mendoj që ka qenë shumë. Edhe para gjykohesh, edhe që ka qenë shumë mirë. Që merin hapin. Ndërsa tani gocat janë më të lira. Por po vajzat, në fakt, gocat ka qenë ato që merin vendimin e madhë. Pavarësisht se djemë të moshës edhe kohës tonë, me ndonin që ishin qunat që bënin zjedhin. Ka një filozofit vetëm pastori, në fakt, për këtë gjë. Ka një nevoj për një filozofit madhë. Ideja është kjo. Një vajzë, për para se ti thot po një djali, ka dëgju disa meshkuj të ndryshëm, djemë të ndryshëm, që i kanë shku dhe kanë shfaq interes për të. Edhe me gjithse në raportin e singularitetit të gjdo djali, me ndonë, që duke shku të këvajza, është a i që zjedh të vajzë me shumë vajzave, në fakt është vajza që bën zjedhë me shumë djemëve. A ti thjesht i ka qëlluar, ajo e ka pranuar. Por unë mendoj që në kohën tonë kam pas shumë gjërat mira, djemët kam pas vëndin e tyre, edhe një vënd i cili sot duket si kur ka mbi vendosje personalitetesh, individualitetesh, kërkesash, dëshirash, ka djemë që duken si vajza, edhe anasjeltas. Kjo historia madhe Big Brotherit, apo e këtyre emisioneve të tjera, të cila duket sigur kanë vendosë në një garë,
idenë të vendosurit të vetes për para një vitrine që të gjithë ty duhet pa tjetër të qojnë. Dhe vetëm kështu ti merë vlerë. Në fakt është një realitet krejt fake, krejt i rem. Kaj sielin shoqërisë programet të tila? Gjdo njëri ka vlerë pa qenë, pa vendos vetën e vetë në ato vitrine. Po, marrin shembuj të gabuar, ndoshta të personave të caktuar rreth fenomeneve të ndryshme, sepse janë këtu realisht në fenomene, programet të cilat ne po flasim. Po, pa tjetër, edhe nga njëherë shembujt nuk janë ato që duhen ndjekur. Dhe ne dim që personat publik influencojnë. Edhe aqë më tepër programet tipit, se nuk duha t'i bekunda reklamë. Po, pa për më programet masive, po. Ndikojnë në mendësinë e adoleshentëve, ndikojnë në mendësinë të rinjve, se cili kërkon ta kopjoj personin që shef aty, ose e shef si një mundësi. Apo për duke qënë imitues, apo kopje e dikujt. Duke dhënë fasadën për para se t'i japin të bërshme. Zdo njëri ka vlerë, dhe zdo njëri është i dashur, edhe pa qënë, pa pas mira ndjekës në Instagram, apo në Facebook. Gjitha kjo është diçka që s'ka lidhje me thelbin, me esencën e... Se kam përshirë se është një garë për të rritur fëllorë, sa që e përmëndët. Një garë me veten, në kapje të asaj që të tjerët bëjnë dhe që ti do t'jesi të tjerët. Me gjitha të duha të largoj vëmëndin fare nga historia juaj, se është histori shumë e bukur dashurie, se qëfar pëlqyet tek njëri tjetri, pas publicitetit, po e marrë dhe mendimin, për para se të kalujem tek familia juaj e madhe. Publicitet. Vjem djemi me Çiftin Pano, me pastor Akil Pano dhe bashkëshortin e ti, Lindita Pano, një ditë rëndësishme për ta vetë, por edhe një ditë rëndësishme për gjithë besimtarët e krishterë në prak krishtlindjeje. Pikërisht tek njohja juaj, për ta nisur gradualisht duke qënë se edhe pak nostalgjik në bëjnë të ditët dhe për vjetoret, apo jo. Qëfar pëlqyet ju pastor tek Lindita dhe Lindita pase qëfar pëlqeu tek pastori? Unë gjithë shka pëlqeva ke Linda, pra dashuria e bëndi këtë të verëbër. Dhe kjo është krejtë normale. Por për te i pamjes edhe komunikimit Lindës, patë mundësi, sepse ne unjohëm edhe në raport me shërbimin dhe njerëzve të tjerë, pra punonim një skuadër bashkë për rreth një vit. Edhe kuptova që kishtë disa vlera të cila ne jëmë si virtyte personale, të cilat unë i imaginoja që du t'i kishte personi me cilin unë do të kryoja familjen time dhe jetën time dhe i pashtë e klina këto. Pra ishte e përkushtuar, i ipte nga vetëja, nga jeta e saj, për të nërtu një mardhën e një raport, sakrifikon dhe gjithmon nga vetëja. Ishte pak kokë forte, këte shikoja si diçka që duhet... E ka më këtë virtytë? Por kjo më tregonte që ishte një person me vullnet fortë. Kungurse apo kokëforte ishte? Të dyja bashkë. Pra, ato vizet para pasi ne u lidhëm edhe u fejhëm, u martu më pas, ka pas goxha lot në mardhënjën tonë. Lot? Ka pasu lot? Pa tjetër? Lot gëzimi apo lot trishtimi? Edhe trishtimi të dyja bashkë. Edhe lot trishtimi edhe lot grindjesh. Kështu që, pra, mos ta idealizojmë i dene martesës një pastori me gruanë vetë, si një martesë cila nuk ka kaluar për mes sfidave që kalon gjithdo martesë. Por natyrisht që ne kemi pas elemente shumë të fuqishme sigurie për që ndru bashkë me njëri tjetër. Pasi e kemi kuptuar që së pari ne nuk kemi për një kohë, jemi lidhur për gjithmonë, pra ato premtimet e mëdhatë martesës, në të mirë dhe në të keqë deri sa vdekja të ju ndaj, ne kemi kujtu gjithmonë vetës, së pare e më pas njëri tjetërit. Dhe, por që martesat nga ka përbal me punë. Me punë për përmirësuar së pare i vetën. Por, natyrisht, ne gjithmon kërkojmë përmirësojmë tjetërin. Duke i thënë tjetërit që bëj këtë, si do mos gocat janë shumë të mira në këtë drejtim. Ju përqenë shumë që të ndryshojnë djalin që ka në kra. Dhe të ndjenë dhe pas të krenarë. Si pas imajit të tyre, por që në fund, në gjohë se e arrinë. Po ka dalë imajit bukur. Jo. Nëse e arrinë që të ndryshojnë bashortin, ose mashkullin që kanë kra, si pas imajit të tyre, në fund nuk do tjetë i mashkull.
Ky është meraku im. Dakor, por ai goca do të jenë ky dash. Ju pastor kokfortësin që. Të dy kemi ndryshuar njëri tjetrin. Që e ke ndryshuar është më kokfort. Të dy kemi ndryshuar njëri tjetrin. Të dy jemi personalitete shumë të forta. Pas shumë viteve kuptuam që mund t'ja kursenim lotët dhe dhimbje njëri tjetrit. Dhe s'kishin nevojë të merresh me detajet e vogla. Po, edhe natyrisht linda gjërat që unë i shikoja të vështira për t'i dhënë konsensus. Nisi që i ndryshojnë jetën vetë, si kundër unë nga ana ime, gjëra të cilat natyrisht linda nuk e... Unë kam pas një problem me orarin. Thoja linda që do vinë filanor. Edhe nuk vija në kohë. 85% e meshkuj. E kam pas problem të. Edhe ideja e gjërave në shtëpi. Për shembull, ju keni zonjë shumë profesionistë të mirë këtu, që gjithmonë na surprizon me gatimet që bën në emisionin tuaj. Faleminderit shumë. Në fakt, bashortja, çdo bashorte mendoj, dëshiron që edhe bashortit të prekit 2-3 gjërat e kuzhinës fundit. Janë dashurin nga stomaku. Mi po unë sy të kjo sferë bashkëshorë, pra nuk ja them shumë, unë maksimumi, kote fundi kam mësu se si bëhet pilafi, o rizit të përdo, një tasë o rizit dhe 2 tasa me ujë. Me që të unë e di dhe kam provuar gatimet e lindës, dhe është një ambis e shkëllqyre. Po pra, dhe unë kam thënë lindës shive, zemre, kam thënë, ne dhe të kuptojmë pikat e forta njëri tjetrit. Unë mbështetem tek pikat e tua të forta, linda është një kuzhinjere fantastike. Sepse gatuan me pasion, gatuan me dashuri dhe gatuan në mënyrë që të kënaqet ajo dhe na kënaqin ne të tjerëve. Paska produktin më të rëndësishëm. Dhe djali i Jonatani ka marrë gjërat më të mira nga linda. Pra, u mendoj që Joni është... Edhe nga ty. Për sa i takon kësaj pjesë që po flasim. Pjesës së gatimit. Është një kuzhinier perfekt, luma e gos që do fejohet edhe do martohet me djalin tonë. Oh, sa e bukur. Është i mirë shumë me vërtetë. Është krejt e kundërta ime. Krejt e kundërta ime. Nëse un kthehem në shtëpi dhe aty është vetëm Charlie që është qeni jon. Që ai është një pjesëtar shumë i rëndësishëm. Dhe nuk ka asnjë gjë, po, patjetër, dhe nuk ka asnjë gjë të gatuar në shtëpi. Linda nuk është dhe Johnny nuk është. Un rri e mendoj them çfarë do bëjë tash për të ngrën. Gjëja e parë që më vjen mendesh me porositi diçka që mund të vinë në shtëpi, po këto fast food-et nuk janë shumë të shëndetshme. Edhe pres, në qoftë se nuk pres pastaj, bëj një kafe me qumësht edhe hanë çokoladën e gjerë ndërpresurin. Në qoftë se nuk pres. Linda, morën versionin më të mirë që pastori tregoi për ju, duke treguar dhe virtytë dhe atë çka di të bësh më mirë patjetër është dhe shumë gjëra të tjera, se mbi të gjitha një nën që ke dhënë aq shumë dashuri mes dy fëmijëve të mrekullueshëm, një familje shumë e bukur, familja Pano. Faleminderit. Ju çfarë pëlqyet tek pastori? E mendonit ishit pastor në atë periudhë, në atë kohë të njohjes apo ishit? Jo. Kishit këtë status, këtë profesion, që Linda të mendon të që do jetë një histori ideale e dashurisë. Mendoj që Linda kishte parë, këtë pjesë që jeta ime ishte lidhur pasgjithshmërisht me besimin, me thirrjen, vokacionin e brendshëm për të shërbyer Zotit. Ne flisim për këto ëndra, dhe ajo dinte që unë isha në një rrugë pa kthim pas. Nuk doja asnjë gjë më shumë në jetë se sa të bëja këtë që aktualisht bëj për 27 vjetësh. Ndërkohë që kishit dhe hobe të tjera, po do t'i tregomi pak më vonë të pastorit. Zemra e sinqert më ka të requr. Zemra e sinqert e pastorit. Sinqeriteti ti. Pa. Ishte në çdo moment real, i sinqert, duke qënë se e lidhte dhe me predikimin që bënte. Po jo dhe si natyrë. Edhe si natyrë. Nuk ishte atë të keqen, që, ose jo të keqen, ndoshta, po... Si që një ndryshe nga ai që po, ishte i sinqert në atë që edhe qa më përqente, kjo është që ke çuditshme, se njerëzit zakonisht të rriqen. Jo që të përqente. Qa ndodhë në personalitetet, pra njerëzit dalën nga njëri tjetër, dhe zakonisht vajzat, zakonisht, jo, nuk mund të generalizoj dhe të kryem një stereotipizim, për zakonisht vajzat përqen dikë që të ditë flasë, të ditë komunikojë, të mbaj vajzën gjithë kohës me humor, por kjo nuk është mjaftë, du të parë pak më thellë në personalitetin njerëzor. Unë nuk kam hyrë tek personat që... Nuk kam hyrë brënda këti grupeve. Nuk kam hyrë tek i grupe... Pa shte një parë në njerëzor. Për të bërë dhe një kohë, për të bërë një pytje dhe për të marë një konfirmim. Dhe nuk kam hyrë tek grupi individëve të cilët dinë si të manipulojnë. Dinë se si do të marrin, të marrin atë që ata duan.
përmes teje. Njerëz të cilët premtojnë bimë premtime të mëdha dhe në fund harrojnë gjërat që thonë. Pra unë kam qenë më i kursyer në fjalë. Por siç ta Linda i sinqert. Kishte edhe diçka që e nisi Linda për ta treguar. Më pëlqen shumë Duart. E parë që bëri një veprim. Duart kur luante piano në atë më pëlqenin shumë. E di pse, po zakonisht një instrument i preferuar i pastorit piano. Ka rënë pianos sikur. Po. Dhe mirë, Duart është dhe një mënyrë që pastori e ka gjuhën e trupit, komunikimit kur flet. Kështu që besoj se ka qenë një detaj shumë i rëndësishëm që ju e keni hasur dhe spikatur tek. Dhe gjithçka më dëgjua sikur sepse ju e dini që ne këshillojmë çifte. Unë mund të kem martuar rreth 300 persona gjatë gjithë këtyre viteve. Unë nuk kam dëgjuar një vajzë që thotë një nga elementet që kam pëlqyer tek është janë mënyra e komunikimit duhet. Se kisha mendu këtë. Por Linda është një nën shumë e përkushtuar ndaj fëmijëve, një grua e cila gjithnjë ka vendosur familjen përpara dëshirave të saj, interesave të saj. Edhe kjo e ka mbajtë shtëpinë tonë bashkë, kjo e ka mbajtë familjen tonë bashkë. Edhe nuk mund të mësosh të tjerëve atë që ti vetë nuk e zbaton në jetën tënde. Jonathan dhe Debora, dy emra biblik apo jo? Familja ju e madhe, ndërkohë tashmë jeni vetëm me djalin se Debora është e martuar. Debora është martuar me Lorenin, edhe Loreni është çuni jon. Në fakt, ne nuk e themi kemi dy fëmijë, ne themi kemi tre fëmijë. Jeni në pritje të fëmijës së katërt, domethënë të djalit apo është më i vogël? Djali është i vogël, djali është më i vogël, Debora është e madhe, Debora është martuar, edhe jemi në pritje patjetër, në kohën që ai vendos, ne jemi shumë të hapur. Jo, nga që ju përmendët që e kemi si djalin ton, gjithsesi me dashurinë dhe mirësinë që ju përcillni padyshim që kushdo do të ndiheshe komode. Kjo është familja juaj, apo jo? Familja e madhe. Ka dy vjetës. Charlie Cheney Barth, Golden Retriever, është beba ty. Tani Charlie është 4 vjeç. Shumë, tani ka hyrë në atë moshën e maturuar, shumë i burë. Ai, Johnny është duke mbajtë qenin me cilën fëmijët tani janë rritur ka qenë vejlë. Dhe që kanë marrë dhe shumë dashuri, sepse katër putroshët janë vërtet qenie të jashtëzakonshme me i pas në shtëpi. Ju falenderoj shumë për gjithë rrëfimin tuaj, sigurisht që ka dhe shumë e shumë për të thënë, në kohët trida televizive, asnjë nuk është mjaftueshëm për të treguar atë çka ju jepni për njëri tjetrin, por edhe për komunitetin, sepse ju jetoni me komunitetin, ju jepni mesazhe vazhdimisht, sidomos në ditë të tilla simbolike të bukura, siç është Krishtlindja. Në shoqërinë në cilën jetojmë pastor, në ngjarjet që na kanë ndodhur, në vështirësitë që po has çdo njeri, çfarë mesazh do t'i jepni në këtë ditë? Inkurajimi. Besoj që është një mesazh i përbashkët që ne do ta ndajmë. Mesazhi ynë është mos u ndjeni vetëm. Realiteti i padukshëm i Zotit na mbështjell. Zoti është pranë, shumë më pranë se sa ne kemi menduar ndonjëherë. Dhe në këtë vrapimin ton, që hera herës kërkojmë vrapojmë nga dhimbja, të vrapojmë nga vuajtja, të vrapojmë nga frika, të vrapojmë në base edhe nga Shqipëria. Shumë njerëz kërkojnë të largohen nga vendi. Fatkeqësisht ende në fund apo në fund të këtyre 30 viteve të tranzicionit, fatkeqësisht nuk kishim në gjendje të ndërtonim një vend që do t'i mbante bashkombësit këtu brenda. Pasi ndërtuam një shoqëri shumë egoiste. Mos vraponi nga Zoti, po vraponi drejt tij. Pra mund vrapojmë prej shumë gjërave, por shkoni tek Zoti. Jeni tek Zoti me zemër besimi, ai ju do. Dhe një mesazh urimi për gjithë shqiptarët, gëzuar Krishtlindjen edhe vitin e ri natyrisht. Lutemi që të kemi një përmbyllje të kësaj gjëme që lidhet me Covidin edhe me humbjet e jetëve njerëzore, izolimet dhe kufit e pafundëm dhe të ndërtojmë së bashku familjen dhe një shoqëri më solidare ndaj të doptit, ndaj njerëzve që kanë nevojë edhe të derdhemi pa pasur frikë, pra t'japim nga jeta jonë, pa pasur frikë se do të humbim, po kështu në fakt do të pasurojmë më shumë. Më shumë. Faleminderit shumë për mesazhin. Faleminderit. Krishtlindje të bukura edhe për familjen tuaj. Faleminderit Linda që gëzuar për gjithë shqiptarët Krishtlindjen. Edhe tradita mbar botës është përcjellë përmes një materiali që e ka përgatitur Migena Meqe, gazetaria jonë, se si është tradita e festimit të Krishtlindjes në vende të ndryshme të botës. Ndiqeni.
Kemi hyrë zyrtërisht në muajin e festave, në muajin ku çdo gjë shkëlqen dhe na bën të ndërrojmë. Kishlindjet janë dhe qershi ambientor të këtij muaji. Atmosfera e zjarrit bubulak, trokitje së gotave apo hapja e dhuratave nuk është e njëjtë për të gjithë. Zbuloni disa nga traditat më të çuditshme të festimit të kishlindjeve në vende të ndryshme. Macja e mërshme islandeze është një macë e madhe zezë me mustaqe të barda, shikim prehës dhe një bish shumë të gjatë. Sipas kësaj tradite të vjetër pagane, kjo macë pushton Islandën gjatë vigjilies së kishlindjeve dhe nuk kërkon të kap mint për njerëzit. Gara e babagjyshit. Në qytetin e vogël zviceran të Samnuan, zhvillohet kampionati botërori i babagjyshit të vitit të ri. Në këtë kampionat marrin pjesë babagjyshur nga e gjithë bota. Pjesëmarrësit bëjnë gara të ndryshme me slit, lojra me dëbor apo dhe kush është më i shpejt në përgatitjen e biskotave tradicionale me ginger. Nata repave në qytetin e Oaxacas në Meksik në vigjiljen e kishlindjeve zhvillohet një festival i vërtet arti. Në këtë festival surreal shumë artistë dhe artizan bëjnë artin e repave, bëjnë skulptura futuristike me repa dhe kjo është një traditë e lindur që në shekullin e 16. Nata e shtrikave. Vigjilja e kishlindjeve është një natë shumë supersticioze për norvegjezët. Sipas tyre në këtë natë shpirtrat e këshinj provokojnë qenjet njerëzore. Të gjithë femrat duhet të fshehin fshesat dhe shtupat nga frika se mos shtrikat e këshia i vjedhin dhe bëjnë magji. Beqarët dhe martesa. Kjo traditë interesante vjen nga Republika e Çekisë. Vigjilja e kishlindjeve konsiderohet ndoshta si nata më fatlume për beqarët e këtij shteti. Tradita kërkon që femrat beqare të ecin me një këpuc dhe tjetrën ta mbajnë në shpatull. Në momentin që këpuca bie në tokë, ajo duhet të ndjek drejtimin e saj dhe të kërkojë princin e kaltër. Një kishlindje horror. Me sa duket, ukrainasit zgjedhin ta festojnë Halloweenin dy herë në vit. Në natën e kishlindjeve ata vishen si mumje dhe shkojnë nga shtëpia në shtëpi duke shpërndarë durata dhe ëmbëlsira. Një trunk peme i çuditshëm. Fëmijët katalanas janë të çmendur për cagatio, që një jetë ndryshe si xhaxhai që bën një shitje në duratave. Cagatio është një trunk peme i zbukuruar, i cili nxjerr durata nga pjesa e tij e më poshtme. Çdo natë fëmijët e ushqejnë me karamele dhe çokoladë me shpresën se mund të nxjerr sa më shumë durata. Nudo në liqen. Estonia, ky vend i këndshëm baltik, ka një ndër traditat më të çuditshme të festimit të kishlindjeve. Ndërkohë që në shumë vende europiane njerëzit zgjedhin të gëzohen ngrohtësisë së shtëpisë, estonezët festojnë me temperaturat nën zero.